Të nderuar miq të emisionit Zëri arsyes, mirë se takohemi sonte për të sjellur një bisedë të re. Sot do të flasim për mësuesin, për vlerën dhe rëndësinë që ka ai në shoqëri dhe për respektin që ka apo që do të duhej ta kishte në kohët e sotme. Me ne në studio për të bashkëbiseduar është profesori i nderuar Isma Memishi, i cili t'i dëshiroj mirëseardhje. Profesor, mirëseardhje. Mirësejgjeta. Fillimisht, profesor, na thoni për njohurit shikuesve tanë që sa vite jeni mësimdhënës? Ju faleminderit për gatishmërinë juaj që të më jepni rastin të drejtojmë shikuesve të televizionit tuaj. Unë në fakultetin e filologjisë kam filluar që tani po mbushen rreth 30 vjet në pikërisht në fillim të semestrit, do thotë në muajin shkurt kam filluar me 1988. Pra rreth 30 vjet bëhen që kur kam filluar në mësimdhënie si asistent i gjuhës arabe, prandaj edhe është një periudhë 3 decenje, do thotë 30 vjet punë në fakultetin e filologjisë në departamentin orientalistikës, një përvojë gati thyse një gjysmëjete në mësimdhënie, aq më tepër kur kemi parasysh periudhën nëpër të cilën kemi kaluar, është një periudhë me shumë sfida, me shumë ndryshime, me shumë përvoja, qofshin ato të mira, ndonjëherë edhe jo të mira, sidomos kur kemi parasysh në periudhën nëpër të cilën ka kaluar shoqëria kosovare, aq më tepër institucionet arsimore, në mesin e tyre edhe Universiteti i Prishtinës, gjithsesi Fakulteti i Filologjisë. Prandaj është një jetë apo një përvojë goxha e gjatë, me shumë e larmishme, po edhe kuptohet që ka edhe të mirat e veta të qenit në shërbim të mësimdhënies. Se i bie se keni shumë çfarë për të na treguar në këtë emision. Si ndihni profesor kur vjen data 7 marsi? Që shënohet një herë edhe si dita e mësuesit. Çdo festë ka atë haren e vet. Mirë, po kur vjen 7 marsi dita e mësuesit, për cilën është më personale, do thotë kur njerëzit të cilët janë të lidhur gjatë gjithë jetën me arsim, atëherë është një festë paksa më e veçantë kur pret nga shoqëria, nga studentët, nga nxënësit, ata që punojnë për shkollat mesme, që banë spaku një urim për punën, për angazhimin që bën për ata, dhe ajo është një knatësi e veçantë sepse është festë që takon vetëm ty e jo, do thotë ty me gjithë komunitetin që e ushtrojnë këtë profesion, jo e gjithë shoqërisë. Prandaj është ndoshta më e veçantë. Pra me këtë rast gjithë shoqëria janë të orientuar nga ju. Ka mësuesin, ka profesorët, do thotë që merren me arsimimin, me edukimin e gjeneratave të reja, duke filluar nga parashkollor deri në universitet. Po, profesor, a ka dalluar 7 marsi si ditë e respektit për mësimdhënësit më herët nga ditë tjera? Nëse shiqojmë nga ana formale ka ndryshuar për shkak se dikur jeta ka qenë pak më ndryshe organizuar, rrethanat kanë qenë pak më ndryshe, mirë, po respekti unë kujtoj që gjithmonë ka qenë dhe vazhdon të jetë për mësuesin tash në raport me nxënësit, po flas me gjithmonë raport student, profesor apo ata që kanë bëjnë. Unë mendoj që mësuesi ka pas dhe vazhdon të ketë vendin e tij të merituar kafshin nxënës. Kushtet e shoqëria është çështje tjetër për cilën ndoshta nuk është edhe tema për të biseduar, por kur nëse shikojmë nga këndvështrimi vetëm student profesor, unë mendoj që ka qenë dhe vazhdon të jetë. Kur flasim në përgjithësi me mësimdhënësit, shohim se kanë një nostalgji më të madhe për kohët e kaluara. E kanë ndjerë respektin më shumë se sa sot. A e ndani edhe ju këtë mendim? Unë mendoj që po them që nëse e shiqojmë në formë, po, kemi mundësi ta krahasojmë, ta kujtojmë me nostalgji. Normalisht nuk po e mohojmë respektin e sotëm. Mirë, po mendoj që edhe duhet ta shiqojmë në kohë. Sepse edhe respekti edhe raporti që krijohet në mes dy palëve, në rastin konkret student profesor, duhet shiqojmë nga ky këndvështrim i sotshëm, nga koha të cilën jetojmë. Sepse ne sot jetojmë në një realitet tjetër krahasuar me realitetin kur kam qenë unë student apo kur kam filluar
duhet punoj si asistent. Raportet kanë qenën pak sa më ndryshe atëherë, një farë mënyre komunikimi me student ka qenën më i radhë, ndoshta edhe pikërisht edhe aty është kriju një farë lloj një distancë dhe studentët e kanë shiqur profesorin diçka shumë më të paarritshëm. Kurse tani komunikimi me student është më i afërt, rrim më tepër me student, kalojmë kohë më tepër, sepse kërkesat janë të tilla. Do thotë dhe e pëlqeni kohën e sotme? Unë kujtoj që po, unë kujtoj që është më afërshme kur arsimtari, profesori krijon raporte të tilla me student, duke shkëmbyer adresa të ndryshme për literaturë, konsultime të njëpasnjëshme nëpërmjet e-mailit, nëpërmjet rrjeteve sociale. Do thotë gjithmonë je në kontakt me studentin. Ka krijuar një lidhje. Është krijuar një lidhje më e shpeshtë e komunikimit. Nuk je me studentin apo studenti me profesori vetëm gjatë kohës kur ti je prezent në ligjërata apo në ushtrime, por edhe pas ditës studenti, po flas për një pjesë që unë kontaktoj me ta, rregullisht janë në kontakt me studentin dhe ajo krijon një lidhje edhe më të ngushtë dhe më të ngrohtë me studentin. Dhe studenti një farë mënyre kur vjen për të marrë frytet, në provim apo në kolokvium, ai nuk është profesori për profesorin i panjohur, të ketë ndonjë stres, sepse ai gjatë gjithë kohës është kontakt qoftë direkt, qoftë indirekt, dhe kjo krijon një ngrohtësi më të madhe, një afërsi më të madhe me studentin dhe kuptohet që në disa raste, në raste ekstreme edhe të shpërdoret, mirë po unë nuk e kam atë përvojë, duke marrë parasysh se jemi një departament me numër studentëve më të kufizuar, më të bukur dhe nuk e kemi atë problem. Pra kemi një komunikim jashtëzakonisht të mirë me studentët. Po thënë ndryshe, sikur jeni familiarizuar me studentët. Patjetër, ne një farë mënyre me studentët jetojmë si një familje, për shkak se kemi pak student, jemi edhe arsimtar, jemi një numër kështu relativisht krahasim me departamentet më pak dhe jetojmë kështu. A ndikon kjo edhe në cilësinë e mësimdhënies? Patjetër që ndikon, sepse kur arsimtari është tan kohën në kontakt me studentin, qoftë në informata të literaturës, apo për ndonjë sqarim, apo për ndonjë paqartësi, dhe ajo ndikon edhe në cilësinë e ngritjes mësimdhënies dhe do thotë kemi rezultate më të mira në krahasim me profesor, do ta përmendim një çështje, derisa njëkohësisht ju deklaroni kështu, por edhe ka anën tjetër që ka mësimdhënies që ndahen të pakënaqur me respektin që u kushtohet. Si ka mundësi të ndodhë kjo, sipas jush, derisa njëkohësisht studenti, nxënësi është produkt i edukatës së mësimdhënësit në këtë rast. Patjetër. Që e marrin prej mësimdhënësve. Shikoni, ndoshta në për institucionet apo në për departamentet e fakulteteve të tjera ku numri është me qindra mos them me mira, aty mund ndodhë të ketë edhe raste të tilla ekstreme që profesori të ketë ndonjë fërkim apo ndonjë pakënaqësi me sjelljen e studentëve. Mirë, po shiqur në tërësi, unë kujtoj që i përfshimtua edhe nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme. Ajo është një përvojë tjetër. Atje ten varet sepse çdo nivel i arsimit ka karakteristikat e veta. Dhe unë mendoj që secili duke filluar nga sistemi parashkollore deri në nivelin universitar, do secili nivel ka veçantitë e veta dhe sjelljet e arsimtarëve apo të mësimdhënësve dallojnë nga njëri, po mendoj afërsinë që kemi ne si profesor fakulteti me studentët, jam i bindur që nuk e kanë, do ta takojnë te një raport tjetër me nxënësit. Prandaj ajo varet nga niveli, por unë mendoj që për në universitet që çdo komunikim me studentin e përmirëson cilësinë në mësimdhënie edhe rezulton do thot me një rezultat më të kënaqshëm nëse është komunikimi i ndërsjell dhe respekti është i ndërsjell. Si duhet të jetë ajo mesatarja mes komunikimit profesor-nxënës? Megjithatë duhet të krijohet një raport, sepse profesori ka vendin e vet. Patjetër, ata po flas nga përvoja ime personale që edhe studentët kanë konsiderat, për shembull në kohën se kur komunikojmë, fjalorin të cilin komunikojnë me profesorat, jo marr zhargonin që komunikojnë ata mes vete në rrjetet sociale, por kur komunikojnë. Janë të kujdesshëm studentët në këtë Patjetër që janë të kujdesshëm mjaft, edhe sepse edhe në grup që jemi me studentët dhe me arsimtarët, gjithmonë zgjidhet edhe
edhe fjalori, edhe leksikut që përdoret, do thotë jam i bindur që ata kur komunikojnë mes vete kanë një gjuhë tjetër të komunikimit, por kur komunikojnë me profesorat për çfarëdo qoftë pyetja ajo, do thotë bëhet në nivel të kënaqshëm, do thotë nuk teprohet, ndoshta pak sa te departamenti jonë është edhe një e veçantë tjetër sepse kanë edhe do thotë një edukat pak sa më ndryshe, studentat kanë një respekt të veçantë për profesorat, duke marrë parasysh se shumica kanë edhe një edukat fetare, prandaj edhe kjo ndoshta të kujtojmë se ju jeni angazhuar edhe në Fakultetin e Studimeve Islame, apo jo? Patjetër. Ndodhe njëjta, keni respekt mjaftueshëm edhe nga këta studentë? Patjetër që edhe atje është i njëjti, do thotë unë jam i njëjti ai që jam në Fakultetin e Filologjisë, jam edhe atje, po edhe sjelljet e studentëve nuk ndryshojnë atë shumë nga do thotë janë ata shkollarë të mesëm që janë në Fakultetin e Studimeve Islame të njëjtën kohë nuk ndryshon edhe gjuha komunikimit, edhe do thotë pritjet e profesorit janë të njëjta, të mia personalisht janë të njëjta si në Fakultetin e Filologjisë, njësoj edhe në Fakultetin e Studimeve Islame. Po në anën tjetër, a duhet apo si duhet të respektuar mësuesi nxënësin në këtë rast? Unë kujtoj nëse gjithmonë duhet të jemi të vetëdijshëm që atë çka jep edhe mund ta presësh. Prandaj gjithmonë profesori duhet të jetë shembull që ai të reflektoj do të jetë nivel, të reflektoj pozitivisht, që të njëjtën gjë ta pret edhe nga studentët. Nëse profesori apo arsimtari është i afërt me student, angazhohet gjatë gjithë orës së mësimit, jep maksimumin dhe të njëjtën ku e ka të drejtën morale që të pres më tepër nga studentët. Në të kundërtën edhe studentët apo mungesa e performancës së profesorit gjatë orës së mësimit ndikon edhe te studentët që ata trijojnë një bindje që duhet respektuar profesorin kur ai për shembull për 2 orë të tëra, 90 minuta shpjegon apo është aktiv me studentët, nuk krijon hapësirë që studentët që situata të del jashtë kontrollit, që pastaj ata ta keq përdorin atë që të devijoj ora mësimit apo dhe pastaj edhe profesori e humbat do thotë respektin tash mirë, por nëse profesori është i përgatitur për gjatë gjithë kohës që të jep maksimumin apo të realizoj programin sipas të cilit sillabusin e lëndës, atëherë unë kujtoj që edhe studentët që janë të interesuar do të vazhdojnë dhe e dinë se çfarë i pret dhe ata janë do thotë në komunikim me profesorin gjatë gjithë kohës. Pra sipas jush këtu qëndron ai sekreti i mësimdhënësit suksesshëm. Po, pikërisht tu është, do thotë që profesori nëse sepse sidomos po flasim për në universitet, kur studenti paraprakisht e merr sillabusin e lëndës, e din se çfarë pret gjatë gjithë semestrit dhe ai një farë mënyre është në gjendje që ta përcjell profesorin se apo i përmbahet sillabusit të lëndës për të cilën ka informata dhe të gjithë ata studentë të cilët donë që të përfitojnë nga ai silabus apo nga ai lëndë, ata presin. Por nëse ndodhe kundërta, studentët janë nuk vinë fare në mësim, apo edhe nëse vinë nuk janë të rahatshëm në atë kuptimin. Dhe kjo varet gjithçka varet nga mësimdhënësi. Unë mendoj që vishmëria, suksesi i një lënde apo i një arsimtari gjithmonë rezulton me përgatitjen e tij profesionale që ka dhe me sjelljet, kuptohet sepse jo gjithmonë vetëm përgatitja profesionale është ajo cila garanton rezultate, por edhe performanca, edhe sjelljet, edhe afërsia me studentëve dhe apo edhe ndoshta edhe tepër afërsia, ka njëherë rezulton kundërta mirë, po gjithmonë tet një mesatare. Po. Dhe flasim për karrierën tuaj plot 30 vjeçare në mësimdhënie. A keni pas periudha të vështira? E përmendët më herët keni pasur sfida, po cila ka qenë periudhë më e vështirë, po një herësh edhe më e këndshme për jetën tuaj?
për periudhat më të vështira për ne që kemi pasur fatin të përjetojmë periudhën 90-99, ajo ka qenë një periudhë mjaft sfiduese për gjitha institucionet arsimore, për gjithë shoqërinë kosovare, po sidomos për arsimin, duke marrë parasysh se ne si universitet duke i pasur gjithë ato infrastrukturën që i kishim në fakultet, nga laboratoret e kabinetet e sallat e mësimit, na u desh që të transferohemi në për shtëpia private, në për lokale private, me kushte jashtëzakonisht të vështira, dhe ajo ishte do të sfida e parë që duhet që ne ta kalonim, do të thotë që të adaptoheshim me ato kushte. E dyta për ne që me domos ka qenë një manësi jashtëzakonisht e madhe për gjeneratën tonë, ka qenë mbyllja e shoqërisë kosovare. Nuk kishim mundësi të komunikonim me botën, sepse çdo profesor universitar duhet të ketë komunikim me botën apo me institucionet ku ai mund të përfitoj nga ato institucione. Në rastin konkret, mendoj një profesor i gjuhës arabe që nuk ka kontakt me botën arabe, me qendrat ku mbahen konferenca të ndryshme, seminare të ndryshme, dhe ne për gjatë një decenje nuk e kishim këtë mundësi, sepse ishim të mbyllur, ishte një gjendje luftës, si themi, mundësitë materiale nuk ishin e gjithë shka, prandaj ajo periudhë ndoshta për ne ka qenë një farë mënyrë një periudhë e mbylljes në vetvete, jemi munduar çdo gjë ta bëjmë nga ta improvizojmë. Dhe pse nuk u zbrapsët? Pse e vazhduat për te këtyre sfidave misionin e ishte çështja, ishte ajo ndoshta që tash nuk dua të hin atë aspektin e çështjeve politike, mirë, po mendoj që arsimi pikërisht këmbgulja apo qëndrueshmëria e arsimtarëve, e profesorëve, e gjithë komunitetit të mësimdhënësve që me çdo kusht të mbahet rinia brenda Kosovës, qoftë nivelit të mesëm, qoftë nivelit universitar, dhe unë kujtoj që ajo ka qenë një betejën e parë të cilën e kemi fituar, ka qenë pikërisht mosdorëzimi karshi institucion, karshi pushtuesit që të mbyllet shkollimi, rinia të shkaparderdhet, dhe pastaj e kishte më lehtë që të realizoheshin planet të cilat i kishte menduar mirë, po me organizimin e gjitha niveleve, duke filluar nga shkolla fillore deri në universitet, kujtoj që ja dolëm ta fitojmë këtë betejë, e që pastaj beteja që ato që ishin ushtarake, ato ishin çështje tjera, mirë, po tu ishte ajo, unë kujtoj që betejën e parë ne e fituam që nuk u dorëzuam. Po, dhe si e shihni ju rolin e mësimdhënësit në këtë kohë? Ka qenë një rol që duhet, unë besoj që dikur apo dhe tani kanë filluar vetëm që të vlerësohet, dhe në besoj që nëse bëhen studime nga departamentet e ndryshme për atë periudhë, do ta vlerësojnë jashtëzakonisht pozitive dhe frytëdhënëse, pavarësisht ato që ne jemi të vetëdijshëm që aty kemi pasur, do të thotë mësimi nuk ka qenë ai që është sot, sepse nuk kemi pas mundësi të ofrojmë studentëve atë që i ofrojmë sot. Mirë, po megjithatë kemi mbajtur një kontinuitet dhe një pjesë e studentëve të asaj kohe kanë korë edhe suksese pastaj duke u specializuar, duke e kompenzuar atë boshllëkin që kanë pasur gjatë asaj periudhe. Tani, kur e kujtojmë atë kohë, sa janë mirënjohës studentët tuaj, nxënësit tuaj, kur ata tashmë ndoshta kanë arritur shumë në karrierë? Si ndiheni kur i takoni ata? Unë mendoj që ata fillimisht janë fatlum që kanë patur mundësi që të qëndrojnë në Kosovë, të kryejnë një fakultet, dhe pastaj të zgjedhin mënyrën se si do të vazhdojnë, pas luftës vazhduan me studime postdiplomike jashtë apo brenda, dhe disa prej tyre kanë arritur që të kenë edhe të marrin edhe grada shkencore dhe të avancohen. Dhe ndjeni mirë ju kur dëgjoni për arritjet e tyre? Patjetër që ndjehemi mirë, patjetër që ndjehet mirë, sepse çdo kush që prodhon diçka mburret me produktin e tij. Prej atij inxhinierit që bën një mjet apo një fabrik, një makinë apo diçka tjetër, po mund ta merrni me mend kur një arsimtar, një profesor
me kontributin e tij si profesor krijon do të thotë krijon një infrastrukturë për të qenë një profesor i arshëm, një studius i arshëm, një mjet i arshëm, ai me siguri mburet edhe më tepër sepse i shef rezultatet e veta te gjenerata që vinë pas. Ne për shembull tash kemi studentë tani, kemi kolegë që punojnë, profesorë fakulteti, janë profesora, janë asistent, të gjithë kanë qenë student të njëjtës katedër. Prandaj edhe ajo është edhe ne kemi qenë student dikur të një gjenerate më herët, dhe kjo është ajo kënaqësia kur profesori fillon të punoj, të bashkëpunoj me studentët e tij, bon kolegë dhe punojnë së bashku në projekte të ndryshme. Po. Dhe një pyetje, profesor, a mendoni se ka nxënës për të cilët ju keni dhënë kontribut, ju i keni mësuar, por sot ta themi kështu në thojza ju kanë harruar? Unë mendoj që personalisht nuk kam një përvojë të tillë, kam do të thotë me gjithë ata studentët cilët kanë vazhduar, sidomos që kanë vazhduar studimet e më të tjeshme jashtë, kam kontakte, kontaktojmë, rrim, flasim për studimet orientale, për fushën për cilën ne kemi ata kanë studiuar dhe ne me kolegë tjerë kemi kontribuar që ata i kemi udhëzuar spaku që në çfarë të kanalizohen, dhe mendoj që unë personalisht nuk kam një përvojë të tillë që të kam ndonjë fërkim me ta, mirë, po me shumicën, mos them me të gjithë, me shumicën prej tyre kontaktojmë shpesh, takohemi në për konferenca të ndryshme, apo që organizojnë brenda apo jashtë, dhe kështu që i përcjellim rezultatet e tyre dhe na gëzojnë rezultatet e tyre. Çfarë mësimesh për jetën u jepni nxënësve tuaj, studentëve tuaj, përpos asaj që e keni në plan program ditor? Po unë do të ndaja me shiqustë juaj një pyetje që dikur kisha nga një studente që sapo kishte ardhur në fakultet dhe më pyet mua se çfarë do të bëj unë, çfarë do të përfitoj unë nga ky departament. Dhe kështu që unë duke parë se ajo ishte herët i tregoj unë se çfarë është departamenti orientalistikës, çka studiohet në të del, dhe i thash shiqoti vajzë, thash ishim atëherë ende në fakultet, do thotë po flas për besa mas luftës ka qenë, për thëmë sa shiqoni, ky fakulteti jonë është pak sa i veçantë, është i madh, me disa departamente, ka korridore shumë, 4 vite vetëm u sjell në për fakultet, dhe nëse don që të mësosh, ke ç'ta mësosh. Përveç asë njohurive profesionale, takon studentë të ndryshëm, me nivele të ndryshme, me tradita të ndryshme, me përgatitje të ndryshme, me synime të ndryshme, me pritshmëri të ndryshme për jetën, profesor të ndryshëm, qoftë në dukje, qoftë në sjellje. Prandaj unë mendoj që kjo është këshilla ime çdo studenti që vjen fillim vitit, që ligjëratat profesionale janë vetëm një pjesë e asaj që ai duhet t'i nxë, por edhe jashtë ligjëratave ka shumë çka që njeriu brenda universitetit, brenda një fakulteti mund të mësojë dhe të përgatitet për jetën në ardhmen. Po, do të flasim edhe për disa çështje tjera, por tani shkëputemi për pak çaste. Shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni edhe me temën e, kthehemi sërish me bisedën me profesorin. Vazhdojmë të shikues të nderuar, po flasim për mësuesin, për kontributin dhe rolin e tij në shoqëri. Ne në studio është profesori i orientalistikës, profesor Isma Memishi. Profesor, a mendoni se një ditë është e mjaftueshme që të tregohet respekti për mësimdhënësit? Kjo ditë është për të shënuar si ditë, se përndryshe unë kujtoj që respekti i mësuesit është në vazhdimsi. Çdo ditë nxënësit apo studentët e kanë respektin mësuesit, profesorit, prandaj unë mendoj që ajo vetëm shënohet si ditë, se përndryshe respektin unë e ndjej çdo ditë kur jam me student. Duke filluar prej momenti që hin ligjërata dhe derisa dal nga fakulteti, qoftë do thotë varehet ai respekti i studentëve profesorit. Prandaj mendoj që ajo ditë
kjo 7 mars e shënohet si ditë, por raporti mes student, profesor dhe e kundërta, profesor-student është i përditshëm. Pra duhet jetë i përditshëm. Patjetër që i përditshëm. Mirë, flasim tani sa i përket infrastrukturës, kushteve, krahasuar me dekada më parë. Si është gjendja e mësimdhënësit në fakultet, por edhe në shkolla tjera? Unë mendoj që në fakultetin e filologjisë, po flas aty për departamentin ku unë punoj, nëse shikojmë me çdo vit është duke u përmirësuar infrastruktura për të qenë një mësimdhënës më i suksesshëm, duke marrë parasysh edhe infrastrukturën që siguron fakulteti, do thotë sallat, pajisja sallave me videoprojektor, me kompjuter, me A është mësuesi në qendër të vëmendjes? Unë kujtoj që A ka komoditetin e duhur? Tashti shiqon ndoshta për rrethana të cilat ne shoqëria e kosovare ka një komoditet. Nuk mund të themi që nuk kemi, a është e kënaqshme? Jo, sepse gjithmonë ka mundësi që të jetë edhe më mirë. Sidomos hapësira për profesorat, kabineti, që çdo profesor të kabinetin e vet, pastaj infrastruktura tjetër mirë, po megjithatë, nëse marrni parasysh periudhën ku kemi qenë para ca viteve dhe ku jemi tani, është një komoditet, do thotë një infrastrukturë e cila nëse shfrytëzohet plotësisht, ofron një mundësi për të qenë një mësimdhënës i suksesshëm, duke marrë parasysh se në çdo sallë, në shumicën e sallave, ka mundësi që të përdoret videoprojektorit, përdoret interneti, sepse sot të qenët një arsimtar, një mësimdhënës i suksesshëm, duhet jetë në trend me kohën. Do thotë se ku është lëmia për cilën një arsimtar e ushtron, do thotë jep një lëndë të caktuar, duhet të ketë informata, sepse nëse prapur kthehemi te ajo ku tham pak më herët që 90 minuta, 2 orë akademike apo 1 orë akademike, duhet të ketë goxha informata të mjaftueshme për të mos u përsëritur. Prandaj çdo informat e re për studentët është më atraktive. Po nëse fillon të përsëritet, atëherë edhe studentët ulet interesimi, bie interesimi. Prandaj që me këtë infrastrukturë, po them modeste për në krahasim me botën perëndimore, mirë, po nëse shiqojmë se në çfarë kushte kemi punuar më herët, mendoj që tani janë kushtet, po them që jam i kënaqur. A janë dekoruar më herët mësimdhënësit për performancë të mirë? Po tashti nuk varet nga rrethana prej kohës në kohë. Unë mendoj që tashti çështjat e dekorimeve vizuale që bëhen tonë nëpërmjet manifestimeve të ndryshme, ato janë ndoshta shumë më tepër për opinionin mirë, po shpërblime më të mëdha për një profesor është kur e sheh një kuadër që del dhe në fund të orës unë e ndjej veten shumë të kënaqur kur në fund të orës e shoh që studentët janë të kënaqur me atë çfarë ju e keni ofruar dhe ata e kanë kuptuar. Për mua ky është shpërblimi më i madh që e pres nga studentët. Dhe në fund të jenë ata të suksesshëm dhe që ta gjejnë veten nesër në shoqërinë, sepse sot njësoj është edhe për studentët që tregu është duke u zgjeruar. Dhe në një treg më të madh edhe konkurenca është më e madhe dhe vlera duhet të ketë më tepër. Prandaj gjithmonë studentët, ashtu siç profesori duhet të jetë në trend me kohën që t'ju ofroj maksimumi studentëve, por edhe studentët duhet ta dinë që në këtë treg jashtë brenda Kosovës dhe jashtë Kosovës duhet të jenë mjaft të përgatitur për të qenë konkurrent në tregun e jashtëm. Dhe profesor, ju po flisni me modesti, por duhet shpalosur edhe disa çështje. Ju keni shëtitur botën dhe së fundmi, nëse s'gaboj, jeni dekoruar, keni marrë një shpërblim. Mund të na flisni pak për atë? Po, është në Katar, do të thotë Katari, emiri Katarit, që 3 vjet jep një shpërblim për kontributin e përkthyesve nga gjuha arabe në gjuhët
tjera botërore dhe e kundërta nga gjuhë tjera në arabishte. Dhe si vjetë është hera e tretë që ndahet që shpërblim, dhe në mesin e tyre për një kontributimin të cilin kam dhënë në leksikologi të fjalorit arabisht shqip, u befasova si vjetë për të mirë, kur isha në Katar në 10 orë të vitit të kaluar dhe e pash veten në mesin atyre do të thot 19 të shpërblyrëve, në mesin e tyre isha dhe unë, për kontributin që kisha dhënë në leksikologi, do thot me fjalorin, dhe ishte një nder, një befasi shumë e këndshme, por të njëjtën kohë edhe një nder për mua që më ka bërë borxhli që të jem gjatë gjithë jetës në shërbim të afirmimit të letërsisë arabe, të kulturës arabe, të gjuhës arabe, prandaj kjo një farë mënyre edhe më ka obliguar që tani të punoj edhe më tepër në këtë lami. Dhe çfarë keni para ndej? Derisa keni shërtitur në vendet ndryshme të botës, si është gjendja e mësimdhënësit? Varet nga shteti në shtet. Unë më tepër me vendet të cilat i kam vizituar, tashti bota orienti, bota arabe, po gjithë e dim se në çfarë periudha është duke kaluar. Mirë, po nëse shikojmë tek gadishullja arabik, atë që ku është banën sparku në shiqim të parë është më stabile jeta politike, do thotë situata politike është më kanë, arsimtarët janë të privilegjuar, kanë kushte, mund të ofrojnë studentëve mjaft, sidomos Katari është duke investuar jashtëzakonisht në përmirësimin e studimeve. Kanë ambicie shumë të mëdha, do të thotë kanë universitete të ndryshme, qoftë shkencave teknike apo shkencave shoqërore, prandaj janë duke investuar jashtëzakonisht, po flas për Katarin, për shkak se kam informata më të freskëta, janë investimet më të mëdha. Ne ndoshta një huaj i sheh vetëm investimet që bëhen në infrastrukturë, mirë po sipas informatave që kam unë, ata investimin kryesor e kanë në ngritjen e kapaciteteve universitare. Është një qytet i tërë ku hapen çdo vit departamente të reja nga qendra të ndryshme më të suksesshme në botë, prandaj edhe mësimdhënësit janë pjesa dërmuese janë të huaj, po edhe studentët janë nga vende të ndryshme të botës. Prandaj po flas për Katarin që i kushton jashtëzakonisht rëndësi të madhe studimeve dhe ngritjes së nivelit të arsimit. Po. Dhe tani do doja që t'ju kthejmë pak më shumë mbrapa në kohë. Kush ishte mësuesi juaj i parë? Po mësuesi im i parë ka qenë një ndjer, tashti para prej, do thot, para sa vite, para gjysmë shekulli, gati, një arsimtar i cili është i ndjer, ka qenë një mësues modest, për atë kohë i përgatitur mjaft, dhe për mua mbetet gjithmonë mësuesi i parë, ai është i paharrueshëm, dhe gjithmonë do ta përkujtoj me shumë mendje, edhe pse ai ka herë është ndarë nga kjo botë, mirë, po megjithatë mbetet mësuesi i parë. Cili ka qenë? Ka qenë Rifat Emeri, një arsimtar jashtëzakonisht i respektuar për në komunitet, do të thotë në vendinjen time, dhe pastaj vazhdojnë të tjerët, mirë, po kuptohet që mësuesët 4 vjeçar, do thotë ata janë për nxënësit janë më të paharrueshëm që mbeten gjatë gjithë jetës. Dhe çka ju kujtohet nga ajo kohë me këtë mësues? Ndonjë këshill? Po unë kujtoj që për atë kohë kanë qenë rrethana të tjera, do thotë ajo që serioziteti i tij ka shi nxënësit, do thotë edukata ati, sjelljet me nxënës, afërsia ati, ka qenë një mësues i afërt, i butë për me nxënës, do thotë ka qenë, dhe kuptohet që ka qenë profesionalisht për kohën, po flasme gjithmonë, ka qenë i përgatitur dhe ka qenë i respektuar edhe të gjithë nxënësit tjerë. Dhe a mundoheni këtë butësinë që po e përshkruani nga mësuesi juaj dhe këshillat e tij ti transmetoni edhe ju tek nxënësit tuaj? Patjetër që po, jo vetëm të ati, po të shumë arsimtarëve, mësuesve tjerë dhe arsimtarëve që kanë pas fatin të kem, që gjithë ata të cilët kanë qenë, them kështu në kushtimisht të përzgjedh nga kjo, do thot, prej shkollës fillore, të mesme dhe studimeve, të përzgjedh
sjelljet më të mira të atyre që pastaj të njëjtën gjë ta reflektojë edhe te studentët, do thotë kanë pas fatin të kem arsimtar të ndryshëm që kanë dhënë kontribut të pazavencueshëm në jetën time, në formimin tim, sepse çdo profesor është produkt i një gjenerate të disa profesorëve, prandaj edhe njeriu, banos pak unë po flas për veten, po edhe besoj që shumica e njerëzve marrin ajo që është më e mira dhe marrin shprehi të profesorëve që kanë lënë përshtypjet më të mira tek ata. Dhe unë atë mundohem ta sjellte ta praktikoj dhe ta sjell të studentët. Dhe një pyetje. A do ta ndronit profesionin e mësimdhënësit? Me ndonjë profesion tjetër? Nuk e besoj që një profesor apo një mësimdhënës do ta ndronte, sepse shiqoni gjithkush ofron një shërbim shoqërisë. Mirë, po një mësimdhënës ofron një mësues, nga një mësues dalin profesion të ndryshëm. Nga një fakultet, pavarësisht që studimet janë më të kufizuara. Ne sot, do të studentë të departamentit tonë, kemi profesor të gjuhës arabe, të gjuhës turke, të letërsisë arabe, të osmanishtes, të historisë, të historisë së vjetër, historisë së mesjetës. Prandaj, do thotë, roli i arsimtarit është i pazaventueshëm sepse krijon kuadro që pastaj ata krijojnë kuadro tjerë dhe kështu që është një varg, një mal, si themi kështu, kuadros të cilët janë produkt i një gjenerate të profesorëve. Dhe unë nuk e besoj, ndoshta të paktën janë njerëz që e ndrojnë, që e kishin dëshiruar, sidomos ata të cilët kanë qenë të suksesshëm. Nuk e kishin ndruar, edhe në mesin e tyre edhe unë jam që nuk do ta ndroja, prap do ta zgjidhja të njëjtin. Dhe për fund fare, cila do të ishte ajo porosia juaj përfundimtare sa i përket ditës së mësuesit dhe raporteve që duhet kenë nxënësit me profesorët edhe anasjellës? Unë kujtoj që si ditë kuptohet që qëria i kushton aq sa ka mundësi dhe aq sa i lejojnë rrethanat që për ta shënuar si ditë e veçantë. Mirë, po atë që tham pak më herët që respekti duhet të jetë i përditshëm dhe të jetë reciprok. Mirë, po përgjegjësia gjithmonë mendoj që është tek mësimdhënësi, që mësimdhënësi duhet të jetë i përgatitur, fillimisht i përgatitur, e dyta të krijoj raporte të tilla me studentët që të jetë më i afërt me ta, dhe që nxënësi apo studenti kur mos ta ndiejë veten se është i stresuar nga profesori, por gjithmonë të jetë i relaksuar dhe ajo atmosferë krijohet vetëm duke qenë arsimtari i afërt me student, i përgatitur dhe kuptohet në nivel me profesionin që ka zgjedhur. Dhe kjo do të ishte ndoshta një mesazh që çdo mësimdhënës të mendojë që kur shkon në orë të mësimit ka para vete një gjenerate e cila pret nga ata. Dhe çdo lëshim i lëndon ata apo krijon një boshllok pastaj, por për mos marrë deri te kjo ai duhet të jetë gjithmonë në nivel. Ju falenderit shumë. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda e sotme. Falenderit që na ndoqët, do të takohemi në emisioneve të tjera deri atëherë, mirëmbëjtje.